të zhvillohen zgjedhjet lira të ndershme. Kjo mazhorancë njeft të gjitha kontrollet e raportet me grupet kriminale edhe me grupet tjera, të cilat ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve, kontrollojnë procesin zgjedhor. Jo tash një rast, rasti i Shqipërisë është rasti tipik i Serbisë. Ajo që ndodhë në Serbi, ndodhë në Shqipëri. Shkatrim opozite, kontrol pushteti, kontrol të grupe kriminale, kontrol të grupe ekonomike. Sepse edhe ndodhën, kjo është historie e Shqipërisë. Edhe me pak njërë që kanë... Po të bëni marveshe fjale, kjo që thua ti, unë jam dakord me këtë gjë, por ka dishka, për të zgjidhur këto, do duen vite e vite. Ne pa flasim për 4 vjetë mandat. Jo, më jo, dhe përsa ko, tani flasim, të ne dim kush i trafiko vota në Shqipëri dhe në partit politike. Po, flasim... Se ka pas njërë zedje në partit që po flasim? Shiko, edhe njërë, unë mendoj. Se s'ka pas grupe kriminale në partit politike tona, dhe ka prap dhe grupe që kanë interes dhe financojnë dy palet? Të gjithë, ore, krimi organizuar nuk është, do të një marë, shkon atje ku ka interesin dhe pa dyshim të shkon atje ku ka interesin, por ne nuk kemi më momentin, ne kemi prishur raportin e zgjedhjeve në Shqipëri, jemi vetëm